Vualli i zgjuar. Një herë një kohë, në një fshat të vogël, jetonte një fermer me emrin Edgar. Ai jetonte në një shtëpi të vogël dhe kishte një ar të vogël. Edgari kishte një buall me emrin Bujar. Vërtet është një emër i pazakont, por edhe kjo ka arsyet e veta. Ja shikoni, Edgari ishte një njeri shumë i varfër për para sa i të gjente buallin e tij. Bujari punon të punë me të vërtet të vështira. Dhe duke qenë i vetmi buall që Edgari kishte, ai duhet të punonte nga mëngjezi deri në mbrëmje tokën, duhet të ndihmonte Edgarin edhe me punë të tjera. Edgari filloi të mbillte drithra në fushat e tij. Kjo gjë e bëri që të respektohej nga të gjithë njerëzit në fshat. Duke pasur parasysh bujarin e buallit, ai e quajti buallin e tij të dashur Bujar. Bujari ishte një buall i veçantë. Ai ishte i zgjuar dhe gjithmonë plot me jetë. Edgari e dinte se Bujari ishte një kafshë e lirë. Kështu, shpesh kur nuk kishte punë, donte të briste dhe pastaj të kthehej në shtëpinë mbrëmje. Me kalimin e kohës, Edgari bleu dhe një buall tjetër. Ai e donte Bujarin më shumë, por gjithashtu ai e dinte se ngarkesa e punës ishte shumë e madhe për të. Prandaj ai duhet ta ndante. Edgari nuk donte ta lodhte buallin. Një ditë, ndërsa lëronte arën, Bujari ul në mes të brazës dhe filloi të merrte frymë rënd. Oh, Bujar. Edgari u kthye në shtëpi me të dy buajt e tij. Atë natë Edgari nuk mundi të flinte fare. Ai e dinte se ishte koha për ta lënë Bujarin të lirë. Ditën tjetër, ai e çoi Bujarin në pyll dhe i hoqi zilen dhe qafuren. Bujari u lumturua dhe tundi kokën. Oh, Bujar, ti je një buall shumë i mirë. Unë do të jem ty borxhli për gjithë jetën time. Mendoj se ti tani nuk duhet të punosh më. Ti je i lirë tani. Do të më mungosh gjithmonë, shoku im. Shko i lirë, edhe zbuloj këto toka. Mos më bëj të qaj tani. Ti mund të vish në shtëpi sa herë të duash. Ti e di rrugën. A i u trishtua që u nda me njerion, por u nga zullye kur pasë çfarë shtrihej për para. A i eci me gëzim duke shijuar erën e freskët. A i ra rreth se rrotull pyllit pa frikë. Piu ujë nga rëket dhe hëngri barë në livad. Shpejt, dielli filloi të ikte, ishte duke u errësuar. Bujari shikoi rreth e qark për një vend ku mund të flinte. Dhe ja ku ishte. Kjo shpellë është edhe shumë pranë pellgut. Ulala! Ky vend është i madh, është shumë i ngrohtë, është i përkryer për mua. Jam i lodhur apo çfarë? Kjo shëtitje mrekulueshme do të më bëj mua të hollë si një gjirafë. A i filloj të jetonte në shpel. Pinte ujë të freskët në pelk, kuloste aty pranë dhe flinte i qetë brënda. Ditët kaluan dhe Bujari filloj të adonte jetën e ti në pyllë. Por duke qenë një buall shtëpije, Bujari ishte një kafshë thjesht dhe e pafajshme. Ai nuk e dinte se pylli ishte shtëpia e shumë kafshëve. Dhe jo të gjitha ishin aq të pafajshme sa ai. Bujari për fat të mirë vazhdonte me jetën e tij të re, por ishte dikush që e vëzhgonte gjithkohën buallin. Timi dhelpra. Çdo ditë pasi bualli dilte nga shpella e tij për të shëtitur, Timi do ta ndiqte atë kudo. Por Bujari ishte gjithmonë i zënë me punët e tij të përditshme. Ai kur nuk e ndjeu praninë e Timit rreth e qark. Ky buall është shumë i guximshëm që bredh në përpyll nga i do qefi i tij. E po, ose ai është shumë i guximshëm, ose shumë i trash. Do me thënë, nëse ai e di se të shpella e kujt jeton. Le të argëtohem pak. Përshëndetje!
a je i ri këtu? Unë vi këtu për të kulotur çdo ditë, kështu që nuk do ta quaja veten të ri. Oh, ha, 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 pa nuk e shihni që jeni krejt i vogël? Nëse një dhelpër e quan bollin kafshë e vogël, kjo është qesharake. Si guxon të tallesh me mua? Unë jam mbreti i këtij pylli. Kjo shpella ku ti jeton është e imja. Të gjitha kafshët janë në mëshirën time. Nëse doni të jetoni, ju duhet të përkuleni përpara meje. Keni të drejt, unë jam i ri këtu, por kjo nuk do të thotë që unë jam budala e të besoj çfarë thua ti. Dëgjo, dhelpër, unë e di që ti nuk je mbreti këtij pylli. Në të vërtet, unë jam i sigur që ti as nuk e di se sa i madh është ky pylli. Ju këshilloj që të mos më humbisni më kohë. Timi po zgjente nga brënda, a i dridhej nga zëmrimi. A i u betua se një ditë do të hakmerej për fyerjen që ju bë. Bujari nga ana tjetër e kuptoj se tani duhet të ishte shumë më i kujdesshëm. Ky dhelprak dinak e di ka se ku jetoj unë. Çfarë kujton e i se do të hahet me mua? Por a i më tha se kjo shpelli përket dikuj tjetër. Çfarë të bëj unë pasi të kthehet pronari i vërtet? Deri atëherë, duhet të jem shumë i kujdesshëm. Shpresoj që ai të mos kthehet asnjëherë. Atë natë, hëna shkëlqente në qiell. Ndërsa bujari ishte shtrirë brenda në shpellë, dëgjoi diçka. Ai vuri syrin në një vrim të vogël dhe pa një hije të çuditshme jashtë. Në fillim, ai mendoi se dhelpra është kthyer përsëri, por ndërsa figura po i afrohej, bujari filloi të dridhej nga frika. Ishte tigri, pronari i shpellës. Oh, jo! Sigurisht që kjo shpelli takon tigrit. Çfarë do të bëj unë tani? Ai do të më përpi. Dhe ndërsa tigri vazhdon të të afrohej, buali filloi të dridhej edhe më shumë. Prit, mendo mirë dhe letë, qetësohu. Unë mund të shoh atë, por ai nuk mund të më shoh mua. Ky është avantazhi im. Ma në fund ai po na vjen. Çfarë po bën kështu? Ai mund të na dëgjoj. Oh, më fal. Por shiko sa i shishëm duket. Unë po të them se ai jeton këtu dhe na mjafton për të ngrënë të dyve. Mirë, këtë drejt. Darka jonë për sot është gati. Plotësisht. Tani ishte radha e tigrit të dridhej nga frika. Kush janë këto kafsh? Pse unë dalaj? A i po në ha shumë kohë dhe unë jam i uritur. Mendoj se duhet të dalim dhe ta sulmojmë atë. A i nuk mund të na luftoj të dyve. Mashtrimi funksionoi. Pa menduar gjatë, tigri ja mbathi në përpyll. Bujari u lehtësua. Ai tani e kuptoi rëndësinë e ruajtjes së qetësisë në çdo situatë. Ditën tjetër, ndërsa Timi po loste në pyll, ai u përplas me tigrin. Më friksove. Friksove? Prit, unë të friksova? Por ti je tigri! Oh, po, e di, unë jam macja madhe e xhunglës. Por ti do jesh budala nëse mendon se nuk ka kafsh më të madhe dhe mën më të frikshme se unë këtu. Unë u takova mbrëmë dy nga këto. Ata kanë zënë shpellën time. Më duhet të gjej një shpellë tjetër. Prit, çfarë? A i që jeton në shpellën tënde është më i madh dhe më i fortë se ti? Po tallesh me mua? A i është vetëm një buall. Dhe çfarë do të thotë dy? Sepse është vetëm një buall që jeton atje. Ti mendon se unë jam budala që të trembem nga një buall? Atje brenda ka dy bisha të më dha. Bisha? Po,
Unë nuk e di se kush ose se çfarë janë ata. Unë nuk hyra në shpellë. Unë dëgjova zërat e tyre. Ata donin të më sulmonin. Unë u largova para se të më sulmonin. Ti tigër i shkret, ai është tallur me ty. Nuk ka bisha atje. Është vetëm një bull. Unë e kam vëzhguar atë që kur ka vendosur këmbën e ti në këtë pyll. Pusho, velpër! Si guxon të më fyesh mua? Mendon se unë jam budalla që të ngatroj një bull me një kafshë të frikshme? Unë mund të vërtetoj që ti nuk je prej e ti. Ai është prej e jote. Le të bëjmë një gjë. Unë do të vi me ty. Ne do të hymë në atë shpell dhe unë do të ndimoj të kapësh këdo që është atje brenda. Unë do të hakmere me atë bull arrogant gjithsesi. Por, në këmbim për shpellën, duhet më premtosh që ti kur nuk do të më sulmosh mua. Apo e thua të vërtetën? Por prit, po si kur të ikësh, duke më lën vetëm fare. E di, le të lidhim një litar rreth vetes tonë. Nga njëra anë ti, dhe nga tjetra unë. Në këta mënyrë, mund të më tërheqësh nëse përpiqem të vrapoj. U bë? Tigri pranoi. Ata të dy lidhën një litar rreth vetes dhe filluan të ecnin drejt shpellës. Velpra ishte e lumtur. Kishte gjetur një mënyrë për të bërë të dy punët, të hakmerrin ndaj buallit dhe të fitonte besimin e tigrit. Ndërsa ju afruan shpellës, bualli i pa tek po vinin. Sa po e pa velprën, ai e kuptoi se çfarë po ndodhte. Velpra mendon se është i zgjuar. Tani, më lejo të të mësoj, mirë? Do të hysh në shpellë vetëm kur të them unë. Ah, ti velpër budalla! Unë të kërkova të më sjellësh dy tigra, dhe ti më sjell vetëm një? Çfarë? Ne të dy nuk kemi ngrënë asgjë që mbrëm. Dhe tani do që të dy të ndajmë një tigër mes nesh? Kështu që nga puna? Jo, kjo nuk është e vërtet! Ti nuk je për asgjë. Mirë, ma sill këtu tani. Jo! Për të shpëtuar kokën e ti, tigri ja mbathi me të katra. A ishte kaq i friksuar sa nuk i ra ndërmend fare për timin. U të pëtova! Dhe ilpra e mori atë që meritonte. Edhe unë mësova një mësim shumë të rëndësishëm. Sikur të mos ruaj aqetësinë, nuk do t'isha kur në gjendje t'i trembja ata të dy sot. Pa marrë parasysh se sa e vështirë është situata, ne gjithmonë duhet të ruajmë qetësinë. Bualli kishte të drejtë. Vetëm se qëndroi i qetë në çdo situatë të vështirë, ai ishte në gjendje të ndihmonte vetveten. Dhe nëse pyesni për dhelprën, tani mendoj që duhet ta ketë mësuar mirë mësimin.